kemi shku një herë të Bacerifat në Prekaz, bashku me nusën time. Me Edën. Me Edën, po thamë sa është histori briljante, edhe Eda i tha Bacerifat, mi laimi ko të natë mirat, veç Bacerif bre e mu ish mjanol që të shamje, e ko defekt që të shamje. Edhe Bacerifat ja këthej tekstualisht kështu. Tha prej që e një, prej vitit 1982, e deri sante, kur njët nuk e kum dëgju, mi laim zekën të e shoh dikan pa ven. Në atë moment që e shoh dikan pa ven, tha kam janë ndalu. Merë mikrofonin, bani intervjis ndash këngëtar, ndash artista, ndash njerëz thjesht, në njeri që ka të regu respekt maksimal ndaj prindrëve të vetë, në njeri që ka të regu respekt maksimal ndaj çështjes kombëtare, nuk mundet me shoh pa e lyp. Po, i shkon një hoxh edhe e merë ke me veti një njerit meqëm një këshiltar, si me thonë Milaimin. Po Milaimi shojke dhe hoxhës si thujnë gjemati, jallet e nol shamjen jam mëse merë me veti. Edhe këj, thot baba hoxh, ja une kur mos ka me shoh, pe baj farakat këtë farpune. Edhe një natë, dikush në gjemat, me një darsëm, një njeri shumë i poshtër, debat me babën hoxh. Bam, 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 bam. Hoxha i thot dëgjo, une kur njët nuk shoj, thot veç perimeti për lëpshëm e ta bo kështu e kështu. Tash ky që shojke, po i thot hoxhës tha mos shoj baba hoxh. Ky tha o birë, po ky për lëp ka. O baba hoxh, tha, une shoj veç kush e lyp. Tha, kur me si a shkoq derit shkojsh në atë dynjo, tha sajre lyp dikush, shoj. Edhe atë dit në parlament ku më thonë, kush e lyp? Nuk ku më thonë as për LDK-n, as vetë vendosjen. Po kush e lyp, ndash të PDK-s, ndash nismes. Edhe unë punë të këqyrë kuvendit. Ndash ty, ndash vetën, kur e lypi edhe vetën e shoj, hinë banjo ka herë e shoj edhe vetën. Shtu që nuk ka qenë moment i këndshëm për mu. Po kur une fillova me folë për masakrën e Abrins, që me kozë dohonit i kanë prej bashkëfshatarët e mi, që ja kanë mush cuclën me gjak, vojzës 7 mujshe, kur fillova me folë për nonën që ma kanë pjekë në banjo, për familjarët e mi të vromë, për dojtë, 5 dojtë mi kanë vromë me cint klines, të cilët kam jetu një vetë, familjen e Rust Mecinit, kur fillova me folë për dajnë sheqerët që kanë vromë të laushës, kanë plagos familjen, fillova me folë për vrasjen e vlov gjyshës time, Hasan Jasharit Likovcit, burë shumë i përmenun, nga të burgosurit e parë politik, që ja kanë vronë nipin e vetë, djallin e Dajs Jashar për para atina, edhe këta u zgërdhishin si krokodila, si baglat kalit. Në parlament, atërë thash që tash une, javë kthej juve krejt nivelin e paftërsis t'juj, krejt nivelin e fjalimes t'juja, kam i kthy të prapanica ime. Edhe duke ditë që mo kërkush s'ko më morë me magarit e tyne, atër e thash, në qoftë se... Mos e thuj. Jo, e thamun edhe 2000 herë e thamun. Mos e thuj, zem. Nuk ka fëmiju që si ka thonë prindi vetë të rëzbythën. Edhe nona dhe baba, hiq metafora i ka koll ata. Jo fjala, për i ka koll krahasime. Në qoftë se, ne e pas kemi kthy kryt ka Vučići e ka Beogradi, thash ju e keni kthy prapanicën. Nuk i thuhet një njeri ndershëm, Ramush Haradinit, as Milaim Zekës, as Albin Kurtit, as kujt në parlament, pa e ditë ti mi thonë e ke kthy kryt ka Beogradi. Kush jam une, mi thonë dikuj në parlament, e ke kthy kryti ka Beogradi, ku a i njerin ndoshta i ka njerës të vram, Ramush Haradini ka familjar të vram, Kadri Veseli ka familjar të vram, quvlo, am neve që a i thash unë, thash, jo e keni bo salamadi, LDK-ja dhe PDK-ja, a i thash, jo e keni bo këtë vend, salamadi, keni vlaqit bashk të tana, ama nuk i thash unë, Kadri Veseli të ke kthy kryti ka Beogradi. Pse një me Kadrijat për zune, prej ashtej? Nuk unë për zune. A i thash, si të fillat, tha me shok shtë Mlaimi, tha këmë ngell ketë.
Jo është me preashtu. Dëgjo, në Parlamentin e Kosovës dorën zamërën përdorë fjallë shumë Se ai nuk matrona. e ka preashtu vetë vetën a gjemëleni me? Mërë, Edhe ai ka shku. leja po ka ndodhë rahje, jo në rej deputet me zveti, ka ndodhë gazi lëcjelës, kanë piraki në Parlament Kosovës. A për këpëdën, atu ka Se ndodhë... s'me bëni ne, kështu me o për qeme. Dhe une po ta them ty një diçka, pak kushtetsova, dhe sepse, njeriu në afekt edhe full palidje. Edhe mu rënë telefon një Adnan Dibrani, që është deputet në Parlamentin e Suedisë, në shqiptar, Dibrani i Mitrovicës, edhe disa deputet, miqët mi që i kam Parlament Evropian dhe thash